Nga jashtë, kjo ndërtesë duket si një ndërtesë e zakonshme që gjendet në periferi të Marburgut, në veri të Frankfurtit të Gjermanisë. Por kjo është fabrika e dytë evropiane e kompanisë BioNTech për prodhimin e vaksinës kundër COVID-19, që kjo kompani ka zhvilluar në bashkëpunim me gjigantin amerikan farmaceutik Pfizer. Prodhimi po vazhdon ditën atë që presa Agjencia Evropiane e Barnave në muajin mars miratoi prodhimin në këtë ndërtesë, e cila ka strukturë të mjaftueshme për të prodhuar deri në 1 miliard doza në vit. Këtu, një punëtore e re, e veshur me rroba mbrojtëse, përdor një tub prej qelqi për të përzier përbërësit e nevojshëm për të krijuar RNM-n. Ky përbërës përdoret në vaksin për të dërguar instruksione gjenetike në trupin e njeriut. Këto instruksione përdoren për të gjeneruar proteina, të cilat e mësojnë trupin që ta luftojë sëmundjen COVID-19. Enzimat përdoren për të gjeneruar deri në 500 kopje të molekulave të RNM-s në një molekul të vetme të ADN-s. Valenska Schilling është menaxhere e prodhimit në këtë fabrikë. Was Sie vorher gesehen haben, ist im Prinzip, kann man es vergleichen mit einem Buch, aus dem man eine Seite kopiert. Wir nennen das In-vitro-Transkription und das ist nichts anderes, als dass man von einem sogenannten Template, einer DNA, ein DNA-Stück, eine Kopie anfertigt, das ist dann die mRNA. Das passiert im Körper in jeder Zelle, bei uns passiert es jetzt hier im Bioreaktor. Pasi të prodhohet RNM-ja, lëngu që dal nga ky proces duhet të pastrohet. Enzimat dhe ADN-ja largohen dhe filtrimi parandalon kontaminimin e mundshëm. Në fazën e tretë të fundit të prodhimit në Marburg, RNM-ja mbështillet me molekulat yndyrore ose lipidet, në mënyrë që të mund të hyjë brenda qelizave të njeriut. Në përgjithësi duan 5 deri në 6 ditë për të krijuar një sasi prej 35 litrash të RNM-s, të cilat më pas transportohen në fabrika të tjera ku futen në përshishe. Was dann passiert ist im Prinzip, sie wandert zur nächsten Zeit, wird dort verpackt in die Vials, die man schon aus dem Fernsehen kennt und wandert dann zu den jeweiligen Impfzentren, wird dort nochmal verdünnt, bevor dann der Arzt auch sie irgendwann impfen wird. Gjatë kësaj kohe kryen një sër testesh për të siguruar cilësinë e vaksinës. Tatsächlich braucht man relativ viele Handgriffe. Wir sind bei ungefähr 50.000 Aktivitäten, Aktionen, die wir brauchen, um eine Charge herzustellen. Von einer Charge gereinigte RNA, Wirkstoff, kriegt man ungefähr 7 bis 8 Millionen Dosen raus. Kompania BioNTech njoftoi në muajin mars se do të prodhonte deri në 2.5 miliard doza të vaksinës gjatë këtij viti, apo 25% më shumë se sa fillimisht ishte planifikuar. 10 mijëra persona në mbar botën tashmë e kanë marrë këtë vaksinë. Sipas të dhënave shëndetësore që tashmë janë publikuar, vaksina është rreth 95% efektive kundër variantit original të COVID-19. Ich bin unheimlich stolz. Ich bin unheimlich stolz, dabei zu sein. Es ist fantastisch, was in der Kürze der Zeit alles erreicht werden kann. Ich bin unheimlich beeindruckt auch von den Firmen und Partnern, die das mit uns machen. Man macht das ja nicht ganz alleine. Wir sind viele, die daran arbeiten. Und das ist Wahnsinn, wenn man sich vorstellt, welcher Zusammenhalt da entsteht und wie viele Menschen und Firmen miteinander arbeiten, um das in der Kürze der Zeit möglich zu machen. BioNTech është themeluar nga Özlem Tureçi dhe buri i saj Urhun Shahin, që të dy kanë punuar në teknologjin RNM në dy dekadat e fundit. Në mars, për punën e tyre, çifti u shpërblye me urdhrin e meritave, që është çmimi më i lartë në Gjermani. Indeed, an honor, and we both, my husband and I, are touched, and it's a pleasure to get this acknowledgement. We, however, see us on behalf of all those who were mobilized and who contributed to this effort. It's very clear. It's a challenge, a grand challenge of a gigantic dimension, and this can never be handled by a single individual. It pays off to make bold decisions and to trust that
if you have an extraordinary team, you will be able to solve any problem and obstacle which comes your way in real time.